Për shumë njerëz, stili zakonshëm i jetesës është gjëja më e keqe që ata mund të imagjinojnë. Për ta një jetë normale gjatë të cilës emri nuk u përmendet fare është e pavlerë. Njerëzit që do të shohim tani janë të gatshëm të bëjnë gjithçka për t'u dalluar nga turma. Ata ose lobojnë me vendosmëri mutacionet gjenetike me të cilat kanë lindur, ose krijojnë vetë diçka të çmendur në mënyrë që të mbajnë mend gjatë dhe të tërheqin kudo vëmendjen. Gati për t'i parë? Mos besoni çdo gjë që dëgjoni. Kilash gjithmonë donte të kishte një djalë. Ai donte një trashëgimtar për të kujdesur për familjen që ai do të linte pas. Pasi u bë me vajzë, Kilash kërkoi këshillën e një prifti, i cili i tha se nëse donte vërtet të kishte një djalë, ai duhet të ndalonte së bëri dush. Pas 37 vjetësh tashmë dhe 6 vajzave të tjera, ai ende nuk ka arritur të bëhet me një djalë. Gjithashtu ai nuk është larë asnjëherë. Edhe pse bën shumë nxehtë dhe ai djersin, mbrëmjeve ka lishtë mos marijuan për të maskuar aromën e keqe të trupit. Ky rast është i ngjashëm me Amu Haji, njeriu që kishte kaluar 60 vjet pa u larë asnjëherë dhe jetonte rrugëve duke ngrënë mish të kalbur dhe duke tymosur cigare të bëra nga plehu i kafshëve. Personi që po shihni në video ka një pamje të veçantë. Larry Gomez ka lindur me një sindrom shumë të rrallë të quajtur hipertrikoz, duke shkaktuar mbulimin e 98% të trupit të tij me qime të trasha e të zeza. Në botë janë dokumentuar vetëm 50 raste të tilla dhe probabiliteti kësaj sindrome është 1 në 10 biliard njerëz. Çuditërisht, 15 nga rastet e dokumentuar janë vëllai, motra dhe kushërinë të Larryt. Por ky i fundit është më leshator se të gjithë dhe për ta vërtetuar këtë mban edhe rekord Guinness. Në vend që ta vuaj faktin e ngacmimeve e talljeve të shpeshta, ai ka vendosur të shfrytëzojë gjendjen e vet duke u bërë i njohur në ekranet e televizionit. Çdo javë ai duhet të shkurtojë qimet e fytyrës dhe sidomos qimet në çapalla pasi i pengojnë shikimin. Çuditërisht, ka shumë vajza që e pëlqejnë veçantinë e Larryt dhe kërkojnë të njihen me të. Kirill është një djalë rus i cili që në fëmijëri ka patur idhull Popajin, fuqinë e jashtëzakonshme që ky personazh merr nga spinaqi dhe lufta që bënte për të shpëtuar vajzën e bukur. Kështu ai vendosi të rimodelonte trupin për t'i ngjarë sa më shumë personazhit të kukullave që e kishte adhuruar që fëmijë. Duke punuar në palestër me pesha të rënda dhe duke marrë një sasi të konsiderueshme proteinash në ditë, nuk ishte mjaftueshëm që ai të arrinte objektivin e vet. Kështu që ai mendoi të binte shkurt dhe të merrte ndihmë nga një solucion vajor i quajtur Sintol. Duke injektuar këtë solucion në krahët e tij, Kirill po vërente që muskujt e krahut po rriteshin nga 3 cm brenda natës. Kjo u kthye në një mënyrë të rregullt jetese për djaloshin. Ai vazhdoi të injektonte solucion derisa krahët arritën një madhësi të pabesueshme. Tani krahët e tij ngjajnë si dy topa gomberdare. Në Rusi ai ka mjaft fanca, sidomos në profilin e tij të Instagramit. Kirill ka marrë pjesë edhe në videoklipin e këngëtarit Sultan Uragan. Bllokimi si pasojë e pandemisë ka patur disa efekte të çuditshme tek disa njerëz. Ata kanë lënë flokët ose mjekrën të rriten duke mos patur mundësi për të kuruar pamjen në parukeri. Por përpara se kjo të bëjë trend, 8 dekada më parë, Nguyen ndaloi së preri flokët e tij. Ai në fakt ndjek besimin dua, ndryshe njohur si feja e kokosit, që nuk praktikohet më në kohët moderne. Kjo fe beson se njerëzit duhet të rrinë ashtu siç kanë lindur pa bërë ndërhyrje, sidomos në gjatësinë dhe ngjyrën e flokëve. Nguyen e ka quar këtë në ekstrem. Ai pretendon se nëse pret apo i lan flokët, do të vdiste. Mbi 80 vjet për kushtim në fe, i ka dhënë Nguyenit 5 metra flokë të trash. Teddy i ka shumë qef papagajt, atë shumë i pëlqen sa që gati do edhe vetë të bëhet si ato. Ted ka bërë në fytyrë një tatuazh pendësh shumë gjyrshe dhe zyrtarisht ka ndryshuar emrin duke u bërë njeriu i papagajve. Ndonjëherë ai tallet dhe thot se pjesa më e vështirë ishte ndryshimi i emrit në llogarinë e Facebookut. Ted madje ka shkuar deri në pikën që ka tërhequr kirurgjikisht veshët për një pamje sa më të ngjashme me zogjt.
por harroi një detaj të rëndësishëm. Nuk kishte ku të mbante syzët. Kështu që u detyrua të bënte një operacion tjetër për të shtuar dy gunga anës kokës për të ngecur syzët, të paktën sa për të lexuar gazetën. Ted rrezikoi të mbete i verbër vetëm sepse donte të ngjyroste pjesën e syve me të kuqe për të ngjarë si papagall. Erika marrë vendimin të ndryshoj pamjen për t'i ngjarë sa më shumë hardhucave. Në fillim të procesit, ai nuk kishte asnjë tatuazh derisa mori vendimin për të kaluar rreth 700 orë në një karrige tatuazhisti për të ngjyrosur të gjithë trupin e tij me ngjyrë çile. Duke taman si një draguaj dal nga përrallat e fëmijëve. Hapi tjetër ishte ndarja e gjuhës tek Maja duke i dhënë një pamje të ngjashme me gjarprint. Më pas ai kanë prerur dhëmbët për t'i bërë me majë dhe ka vendosur silikon në vetulla duke i bërë me gunga për të përfunduar transformimin e tij të kopshëm. Në fakt ai nuk është penduar as pak dhe shijon pamjen e tij të re. Mund ta shihni në rrjetet sociale teksa ngre objekte të rënda të cilat i varë në pirsat që ka në trup ose duke gëlltitur objekte të mpreta. Veprimi më i guximshëm ishte futja në hundë një teli të përdredhur duke kaluar në gojë e më pas në një vrim në vesh. Mos e provoni këtë në shtëpi. Rapunzel kishte flokë ngjyrari e aq të gjatë sa që u bë ikone porallave, sidomos pasi princi u ngjit në përflokët e saj për ta shpëtuar nga kulla. Nilanshin a bind se kjo nuk është dukuri vetëm e porallave. Flokët e saj arrin në gjatësinë e gati 2 metrave. Gjithçka filloi nga një eksperiencë e keqe në parukeri, ku Nilanshi ishte vetëm 6 vjeç. Tani 11 vjet më vonë, flokët e saj janë rritur jashtëzakonisht shumë. Prindrit e kanë përkrahur në këtë stil jetese që ajo ka zgjedhur, edhe pse produktet e kujdesit të flokëve kushtojnë shumë. Problemi është se flokët janë aq të gjatë tani saqë rrethojnë trupin e vajzës si një fustan i gjatë e i zi në usërie. Nilanshi duhet të mbajë taka vetëm që flokët të mos prekin në tokë të ndotën. Tani ajo është e famshme dhe mban një rekord Guinness për flokët më të gjatë, duke synuar të arrijë vajzën me flokët më të gjata në Kinë, e cila i ka 5.6 metra. Thonjt e gjatë pëlqejnë shumë. Një nga personazhet e preferuar të filmave mbetet Wolverine nga X-Men. Shirt Har mund të mos ketë thonjt më të kuruar në botë, por ka thonjt më të gjatë. Ai ka marrë pjesë në shumë emisione televizive për të treguar thonjt e tij gjatë 40 viteve të fundit. Thonjt e tij kanë arritur një gjatësi prej gati 9 metra. Pesha e tyre madje i ka deformuar dorën dhe ka shkaktuar humbje të funksionit dhe lëvizshmërisë. Kur del në publik, ai mban një mbulesë të posaçme për t'i mbrojtur. Vendimin për t'i rritur thonjt shqirtare ka marrë kur ishte 14 vjeç, por kohët e fundit pesha e tyre i shkaktoi dëmtime në krah dhe shpatull. Për këtë arsye, ai i preu thonjt dhe i adhuroi një muzeu në mënyrë që t'i ekspozonin. Will Ferrell për të luajtur në filmin Elfi duhej thjesht të vishte streqe të verdha, një xhaketë jeshile e një kapele me majë. Luis Padron që do të shojmë tani nuk u mjaftua vetëm me përshtatjen e veshjes për të ngjarë një elfi. Ai donte të bëhej identik si një i tillë. Deri tani i është nënshtruar 40 operacioneve kozmetike për modifikimet ekstreme që ka dashur të bëjë. Ai shpjegon se që kur ishte fëmijë donte të ngjante një krijesë jashtëtoksore, specifikisht një elfi jashtëtoksor, personazh që njihet si luftëtar i dashurisë dhe dritës, që mbron botën nga alienët tek qinj. Ai përdorte porralla të tilla për të shpëtuar nga çmimeve të bashkëmoshatarëve dhe kjo e çoi deri në ngjashmërinë me këto personazhe. Luis ka argjuar mijëra dollar për t'i dhënë formën e duhur fytyrës dhe syve të tij. Të gjithë mbaj mend kur kemi qenë në klasë e ngrinim dorën për të marrë leje për të ngritur në mësim. Personazhi që po shohim në fakt e ka mbajtur dorën të ngritur rreth 43 vjet. Mund ta imagjinoni se si ndihet ai? Ai ka dekada që mban dorën të ngritur lart për të respektuar hyjnin indianë Shiva. Ai ka lënë gruan dhe fëmijët në mënyrë që të ndjeki lirë devocionin dhe përkushtimin në këtë besim që ka nisur prej 43 vjetësh. Krahu i Sadhu duket si një degë tharë e mbuluar me një shtresë të hollë lëkure. Muskuli është tharë, nyjet janë shtrëmbruar dhe në fund ku duket se po mban një objekt është në fakt dora e tij me thonjtë e zi të paprerë asnjëherë.